Prej gati 2 vite gjysmë më 64 vjeçarja nga Përmeti Egla Tako është përballur me sfidën më të madhe të jetës së saj. Egla si është dashur të përballet në dyert e spitalit për të luftuar kancerin e gjirit, pas diagnostifikimit të papritur 30 muaj më parë. Për jetimin na tregon 64 vjeçarja në fillim ishte dramatik, por gjeti forcën për ta mundur atë, me dëshirën e vetme për të gëzuar çdo ditë të jetës, sikur të ishte e fundit. Në fillim nuk e përballova mirë, të them të vërtetën. E mora një si guxim në veten time, thash, çfarë është shkruar dhe unë nuk kthej dot. As na lotët, as na mërzitja, as na gjë. Çfarë të jetë e shkruar? Njeriu duhet të gëzoj ditën e sotme. Nesër nuk i dihet asnjë gjë se ç'mund të na ndodhë të gjithëve. Që të sfidosh kancerin në lufta duhet të nis nga pranimi, ndërsa forcën Egla thot se nisi nga familja. Mbështetjen familjare e kam patur të shkëlqyer, si nga anë e bashkëshortit, si nga anë e të tredjemve, si nga anë e kunatave që i kam këtu, e shkëlqyer, mund të them. Edhe njeriu, se edhe njerëzit që të rrethojnë, duhet të japin një çik, po. Apelin në këtë nisje të tetorit roz, ashtu si mjekët, edhe Egla ka për të gjitha gratë dhe vajzat. Të mos kenë turp as na vizitat, as na mamografia, as na gjë, nuk ka për turp. As ka fare për turp. Sa më kontrole të bëjnë, aq më mirë është. Edhe në Shqipëri, sipas specialistëve, nga viti në vit vjen duke u rritur numri të prekurve me kancer të gjirit, edhe për shkak të rritjes së depistimit, por shqetësim madhor mbetet ulja e moshës së grave dhe vajzave që diagnostikohen me këtë sëmundje. Ky tetor na gjen më keq për sa i përket numrit të rasteve të reja, sepse numri i rasteve të reja me kancer gjiri po rritet. Dhe në fakt po rritet jo vetëm në moshat e pritshme, që janë ato mbi 60 vjeç, por ne po shohim tashmë edhe gra më të reja me kancer gjiri. Sipas statistikave ndërkombëtare, rreth 10% të grave me kancer gjiri janë nën 45 vjeç. Dhe kjo në fakt është një shifër alarmante. Stili i jetesës dhe rritja e moshës së grave vajzave në lindjen e parë janë ndër faktorët kryesor për mendin mjekët në uljen e moshës të prekurave me kancer të gjirit. Kryesisht ato janë të lidhura me faktorët e stilit të jetesës, që kanë të bëjnë si me ushqyerjen, pra me dietën tonë, por edhe me faktorët të tjerë të lidhur me aktivitetin fizik, dhe nëse i referohemi kancerit të gjirit, janë dhe faktorë të lidhur me lindjet, të lidhur me ushqyerjen me gji, pra gratë në Shqipëri po lindin më vonë, po ushqejnë më pak, por edhe për shkak të ngarkesës së jetës së përditshme. Për uljen e riskut të avancimit të kancerit të gjirit, mjekët rekomandojnë që gratë duke nisur nga mosha 40 vjeç duhet të kryejnë mamografinë. Dhe për shkak të uljes së moshës së pacientëve me kancer gjiri, mamografia tashmë rekomandohet në një moshë më të re, pra ne fillojmë me mamografinë e parë në moshën 40 vjeçare. Me nisjen e tetorit roz me fushatë ndërgjegjësuese kundër kancerit të gjirit, edhe autoritetet më të larta në vend si presidenti Begaj, kryeministri Rama, por edhe ministri i Shëndetësisë Kociu, bën thirrje për gratë dhe vajzat që të bëjnë mamografinë falas. Nga Elbasani me nisjen e fushatës ja vlen të jetosh, ministri tha se përgjigjet do të merren në kohë rekord në portalin e Albania.